Pasha zotin, moj Shukri, nuk janë ka kryen këto punë kur. Kur bre? Marova ma i kraha, që kraha, s'di gjo, këta fëmi për dalë. Po. Valla ile, ti të fshin telefon në stop në dorë, ti si që normal jara unë jam. A ti do më kallzu në shpi tem qa bëj unë me kën flas qa bëj a? E, ti dëst, edhe pse je në shpi tonë, ti s'unë banë më shka du, shka i të ful pa lidhje. Le më rahat qa du bëj, qa ishe të ranu ti sot. Oj Shukri! Oj ti Shukri! Ti që je gërzhur plak, ti as ki punë tjetër a? Llugë e ki shpijën tonë e ka të ma... Kjo dhe s'po s'po në sen edhe telefon me tyje. Ma me telefonin tem? Qysh, veç ti vënej dhamë, se s'ki dhama? Hej, nga që po tham? Qyre purin ta fëmijën tonë e legru në atë? As një punë fshesën atë e bon. Ka me këtë telefon ta mojnë. Ma me telefonin tem, mos ma prek telefonin tem kur ma? Mos ma që më gishtë të lëmë jashtë. Që të lëmë? Mos kur me Hec, hec, peqet hec, jashtë? Hec, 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 jashtë.